Arrestimet e komisionerëve të Durrësit dhe Shijakut për zgjedhjet e 2017-s, në ndyshimet për manipulim, ka sillë reagimin e kambeve politike, por edhe të diplomatëve në Tiranë. Kryeministri Rama thotë se ky fakt ndjer në parë nevojën e domosdoshme për depolitizimin e administratës zgjedhore, kërkesë kjo permanente e bërë nga mazhoranca drejtuar opozitës dhe këshillit politik. Sipas Ramës, 14 të pandehur të PD-LSI-s dhe 8 të PS-s janë prova se kush bërtet më shumë e nuk do depolitizim, i ka duar të zhytura thellë në lumë. Por ai nuk nguron të jap dhe një opinion për atë çfarë ata akuzohen. Për mua janë 22 individ të gabuar, në vendin e gabuar dhe detyrën e gabuar, që duhet të shërbejnë si shembull i padiskutueshëm për largimin përfundimtar të partive politike nga komisionet e zgjedhjeve. Kryeministri shkelet e komisionerëve politik e lënë në dorë drejtësisë të vendosë për ta, pa dallim, ndërsa thotë se mësimi për ne është depolitizimi. Këto arrestime ndryshe shikon dhe komenton opozita, e cila thotë se dosja 339 është Vanjush Dako, i cili prej 3 vitesh nuk hetohet dhe nuk arrestohet, pasi ka mbrojtjen e Ramës, edhe pse është i shpallur non grata nga Amerika. Gazment Bardhi nëpërmjet një prej përgjimeve ku është dhe Vanjush Dako, i bën thirrje SPAKU të veprojë në mënyrë të plotë dhe të mos shihet pas gishtit. Manipulimi zgjedhjeve të 2017-s kërkon drejtësi dhe ndëshkim sipas opozitës, duke filluar nga koka dhe jo nga bishti, ndërsa presidenti Ilir Meta thotë se është koha për të dhënë fund një herë përgjithmonë manipulimit të zgjedhjeve dhe blerjes së votave. Ndaja i kërkon ndëshkim të manipuluesve. Por ndryshe nga politika që herë mbështet dhe herë sulmon SPAKU-n, ambasada amerikane qëndroi në krah këtij institucioni, duke nxitur në çështjen e 339-s që të zbuloj lidhjet midis krimit organizuar dhe korrupsionit. Sipas Juri Kim, reforma në drejtësi vazhdon të ecë përpara dhe nuk mund të ndalet.